Pa ndërkohë që qeveria ishte duke marrë këto masa, ndërkohë që qeveria ishte angazhuar plotësisht për të gjetur vrasësit e deputetit Azem Hajdari, të këtij deputeti të shquar të parlamentit shqiptar, të këtij miku ton me të cilën unë personalisht kam pasur marrëdhënie jashtëzakonisht të mira, pra në një kohë të tillë kur qeveria ishte angazhuar nga ana tjetër, nga opozita destruktive e kryesuar nga Sali Berisha, kjo fatkeqësi që i rëndon jo vetëm familjes Azem Hajdarit, por të gjithë shqiptarëve të ndershëm, u përdor për qëllime politike. Cili është reagimi i bashkisë ndërkombëtare përballë kësaj situate të re të krijuar në Shqipëri këto ditë të fundit? Bashkësia ndërkombëtare është tepër e shqetësuar nga çka po ndodh në Shqipëri. Është jashtëzakonisht e zëmëruar dhe indignuar me veprimet kriminale që po zhvillon sot Sali Berisha. Unë mund të them me plot gojën se institucionet ndërkombëtare, qeveritë evropiane dhe qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përmes mesazheve që na kanë dërguar dhe që shumica e tyre do të bëhen publike, nuk pajtohet absolutisht me çka ka ndodhur sot në Tiranë, pajtohet me asnjë lloj qeverie që mund të dalë nga ky grup shteti, po përkundrazi do të mbështes ashtu siç ka mbështetur qeverinë shqiptare, e cila është një qeveri legjitime, një qeveri kushtetuese, një qeveri që ka dalë nga zgjedhjet e lira të popullit shqiptar.